Mirëmëngjesit të gjithëve, mirëmëngjesi, jemi drejt për së drejti nga studio ABC-s së mëngjesit, një muaj sa më të mbarë për të gjithë, duke qënë se data 1 mars 2021 është ditë e hënë. Mirëmëngjesi i dashur koleg, Jurgjin, mirëmëngjesi Bora, sot jemi kombinuar që të tre. Më pëlqen, dikush e ka thyer rregullin për treguar që s'është pjesë e familjes, se kanë veshur xhinse dhe nuk e kanë bërë bardhezi. Ne shëvim nga e njëjta derë. Nga e njëjta derë. Më pëlqen. Një muaj të mbar për të gjithë. Një muaj edhe ne të mbar për të gjithë. Një muaj të mbar në fakt i cili. Po të kemi ditën një herë deri java ciklar po. Në fakt një vit më parë në këtë 1 mars, një vit më parë ka qenë një normalitet, po ta mbash mend, gjithë planifikonin ato ditën e verës, kishte filluar që të ndihej ajo atmosfera e tjerë deri në datën 9 mars, pastaj që doli dhe rasti i parë me Covid dhe çdo gjë ka ndryshuar nga ai një vit. Atëherë nisi tatpjeta e jetës sonë. Në fakt jo tatpjeta në thonjë zase, jeta. Ndryshoi modeli i jetesës. Ka vijuar, po. Fizimet. Na ka bërë pak ndryshe. Po shtatemi pak. Po s'dom ta pranoj, ka ndryshuar tërësisht jetën. Ka ndryshuar edhe mënyrën e jetesës, ka ndryshuar edhe shprehjen e ndjenjave të dashurisë, edhe grumbullimet. Ka ndryshuar gjithçka. Tani shqiptarët i shikojnë edhe të mërzitë për faktin që nuk mbledhen dot më si përpara, duke pasur edhe një çik traditën e për të mbledhur familje mbi 10 veta, mbi 20 veta. Po se tani është problem, edhe pse do edhe 2 javë, dy festa ditës verës, ti xhimi origjin nga Albasani. Ju ballakumet do t'i vazhdoni, besoj. Ballakumet bëhen, po edhe një vit më parë nuk u festua. Pra ajo festa masive Elbasani që mirëpriste gjithë Shqipërinë nuk u bë. Po e vetmja gjë të paktën që kam parë unë që të paktën këto muajt e fundit nuk kanë ndaluar janë grumbullimet e forcave politike se jemi në prag zgjedhësh edhe ose ti vjen nga fusha e politikës, ç'bëhet andej? Ç'thon ata andej? Andej kjo është periudha ku të gjithë tregojnë provë force, pra Partia Socialiste pretendon që i merr antar LSI-s, LSI-a thot që do mbledhin gjithë socialistët, PD-ja. Po me çfarë joshin ata vall? Po fillimisht i japin si një pasaport besnikërie, një kartë antarësie. Pastaj kartën e antarësimit po, në partinë. Nëse Benet Nura mori atë të Nasës, po, ka të tjerë që e kanë një nivel pak më lart, në një tjetër planet. Po mirë, kur i marrin besoj janë falendërues, janë mirë njohës edhe me zipresin që t'jenë antarë. Jo të gjithë. Jo të gjithë? Jo të gjithë. Ka edhe? Ka edhe nga ta. Okej. Do jem në opozit për shumë të fort me Edi Ramën. Me të cilën parti do kandidoni? Do jem në opozit me Edi Ramën dhe do të thyjnë mes në kamës. U jo lullë se vetëm ti ma bën jetën të letë. Në fakt, ky është pikërisht nga ata lloj politikanësh që tregon provën e forcës parë dhe fushata. Pra nuk është na... Jam i sigurt që nëse të pyes për emrin për shkak se nuk merresh me politikën, nuk e njeh zotrim, po është përfaqësuesi i parlamentit. Nuk është ai antari që mori kartën e antarësisë. Po kush është ai antari që mori kartën e antarësisë? Në fakt është ajo, është një vajzë. E cila ndoshta mund të jetë, po aludojmë, nuk jemi të bindur që mund të jetë çuar edhe jo me dëshirën e saj për ta marrë atë kartën. Mund të jetë infiltruar nga partia tjetër për shembull. Nuk e di, por gesti ishte shumë kompromentues. Le ta shohim gestin atëherë. Kjo ndodh, do. Sigur, është që kjo vajza në 4 vite të arshme nuk punon në askund në administratë njërë. Do ketë një karierë të gjatë, vajza. Jo, pëse të dalësh... Ne kemi mendimi shumë mund të jetë edhe më ndryshe. Ajo mund të jetë në një post të lartë. Jo, për gestin që ka për... Dërgohë që ne i qajmë halin e vajzës, dhe që parë karriere dhe posti do ketë në të ardhme, për unë mendoj që këto situata ndodhin gjithandeja, për shumë këto cikletshmet, edhe kur kemi qënë dvejgjër, kur vinte dikush në shpi për të në atakuar, që ne nuk e dinim nëse jepe i dora dhe do na puthte, apo e jep të këshu dhe bën ato nga trijan e duarve që ndodhin zakonisht, por gjithë se si do. Në qofë se kjo vajza nuk do ketë ardhme, është
patjetër një person që do ketë shumë të ardhme, edhe nëse mban mend Emili. E kishim në studio të premten, po. Edhe është e sigur që do ketë një të ardhme shumë Emili shpet. Emili ishte një super personaj. Edhe... Sa kemi qeshur dhe ju në studio, sa kemi qeshur dhe ne që e kemi ndjekur. E para kimiste... sepse nuk e dinim që do bënte, do më thonë, unë nuk e dija që do bënte ato imitime, dhe më mahniti se ishte reagim shumë spontani. A i qëndrimi kështu edhe ishte. Edhe qëndrimi i kolegut tonë, në Kel Demi. Do më thonë, ndishni Emilin për të parë se si nga ka imituar ditën e premte. Mëngjes, mirë se keni ardhur në ABC-n e mëngjesit. Ja ku jemi sërish së bashku për të nisur një javë të re, 15 shkurt sot. Mëngjes, mirë se keni ardhur në ABC-n e mëngjesit. Jemi këtu bashkë për të nisur një javë të re, data 15 shkurt, data 2021. Është një ditë me të vërtet e ftohtë, por jo në studio. Në studio jemi përveç në tjerëve që jemi të mbuluar, si bora ka vapë. Ditë kanë qenë shumë të ftohta, por jo për ne në studio, por vetëm ne që jemi veshur. Si bora ka shumë vap, si bora mirëmëngjes dhe mirë se ka ardhur. Si bora mirëmëngjes, mirë se. Mirëmëngjes, mirëmëngjes i gjithë. Unë prandaj sot kam veshur fustan. Po. Për të përshtatur pak me kushtet atmosferike brenda në studio. Fustani shof nga mesi e lart. Po pra, ka faj normali që s'na kap nga mesi e poshtë. E, kuptoj, do, se nuk shoh fustan, si poshtë për nëjse. Mirë mëngjes, po në fakt u shumë vap dhe unë i kam, si që shikon, kam veshur një fustan për të përshtatur me këta ambientin këtu. Po po, se unë në fakt të shikoj vetëm fustan e sipër. Po po, qëfar të bëjmë normali që na kap vetëm nga mesi e sipër dhe jo nga mesi e poshtë. Ha, qeshni, qeshni, ha, qeshni, zeri duke qeshur gjithë. Po parë. Okej, kapi detajin dhe më përqeu. Gjithë si Emili bën atë pjesë, po në fakt, ajo momenti jo të ishte i paparë. U shtriva fare, u parkova të këllëtuku im, këto jo, për ishte vërtet e këndshme, dhe nuk prisja, dhe kisha dy ndjesi që ishin duke u përplasur brënda meje, që po e kisha ina të emi, që po më bënd të ajshmir, dhe realisht më bëj shefi që ajo imi tonë të ajshmir. Gjithsesi, unë, si gjithmonë, kur bashkohem me Florencën në kuzhinë, kemi një binom të fuqishëm. E bërë prapë të radhës? Jo, e bërë i Florenca. Nuk e di se çka me mua, nuk më ka qef fare, por i kam rënë pak për pjesë. Se gjëra ndodhin aty në kuzhinë. Ju na ndihni në kuzhinë apo? Jo, patjetër. Ta them të vërtetën këtu live, përveç se ta thash edhe te Grimi, ditën e premte. Po. Përveç se ndoshim nga ekrani sigurisht, ditën e shtunë kemi vënë transmetim edhe një herë në televizor në shtëpi, ta ta shikojmë s'mund ta. Wow, unë që kam bërë film kinema domethënë. Unë edhe zonja Florenca. Netflix si bora me krahas anvisave të cilat qëndronin në shtëpi për të mësuar një recetë gatimi nga zonja Florenca, tashmë janë shtuar njerëzit sepse ka më shumë humor, ka më shumë... Jo, gjithë po presin kur do jetë raundi final, do më thënë, se kush do fitoj, se po nuk plasën thikat në kuzhinë. Ka nga ta që presin edhe enën e radhës, se me çfarë mund të të... Duhet të vi Albani të ndërmjetësoj me syrë. Është e vërtet, Alban të presim, po ndërkohë që ne të presim, i asë të që ndodhë. Hajde, mos nga digjoj ne të dyja si grindemi. Jepi, me qëpar do të anisim. Ti, nusja ime, nuk ri një orë me mua. Ua, se unë po marë qunin tëndë, jasë. Moj të marë qunin tim, ti a ish floriri dhe kokra e floriri. Lërës është do mama për fin e vetë. Kokra e floriri. Do mama për fin e vetë. Po, pra, ti kokuar. Ta shokë qunin tim, ti pupus me njeri tjetër. Po, t'kesh mami tim për barë tjetër. Mirë dita, kryshke. Miser dhe kryshke. Hajde, urdhër. Këtë artë pas qafë ishë. Mirë, faleminderit. Këto nuk janë shenjat mire si borë. Nuk thash me raunde, nuk thash kotë. Raunde, unë se ditë qdo më presi sot. Pikër, je vetëm për Florencën, po them për një mardhënje të rej që... Po të premë të nësoli që unë i mbëri prit, të që abëcë. Bëjmë shaka, nuk i përzijim familjarët që ndroni sa më largë, ju lutem, është mesmeje dhe Florencës. Atëhere, pas titujve kërësor të gazetave për sot, do të mbetemi tek situata e Covidit, apo jo? Disa mjekë të ndryshëm
shqiptar në vende të ndryshme të botës kanë dërguar një letër zyrtare, letër të hapur kryeministrit të vendit, presidentit, kryetarit të komisionit qendror të zgjedhjeve për shkak të situatës partisë demokratike, mos gaboj, dhe zonjës Monika Kryemadhi, partisë socialiste, lëvizje socialiste për integrim. Kanë dërguar një letër duke qenë se 25 prillit është shumë afër, zgjedhjet janë shumë afër dhe ata vazhdojnë dhe ngulin këmbë tek 6 pikat, një ndër të cilat është edhe ajo që kanë thënë ministri shëndetësisë për të mbajtur distancën, mos grumbullimet, ruajtjen e masave anti-Covid dhe gjithçka tjetër. Fakt ne sot do të pyesim edhe për këtë letër, këtë iniciativë që ata kanë marrë, por edhe për situatën në vend ku ata jetojnë, ku ata jetojnë në Gjermani edhe në Itali. Po, është e vërtetë sepse do të kemi nga Italia doktor Arben Gjekën, kemi nga Gjermania doktor Drilon Çupin, do të kemi nga Gjermania po ashtu doktoresh Marseda Spiro dhe nga Zvicra doktoresh Elona Çekani. Në këtë pjesë të parë të ABC e mëngjesit dhe më pas. Një lidhje me Risa Zykën, gazetaren e ABC-s, pasi përgjatë ditës së sotme me kryeministin Rama, ministra e jashtme Olta Gjaska do të jenë një vizit zyrtare në Bruksel për disa çështje. Në fakt është një vizit e cila ishte parashikuar. Kryeministri Rama do të bëjë sërish apel për një vëmendje më të shtuar për vendet të cilat nuk janë pjesë e Bashkimit Evropian sa i takon vaksinave, por sigurisht që do të diskutohet edhe ecuria e çështjes negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian, një proces në fakt i cili për shkak të situatës së pandemisë duket se ka ngjecur dhe do duhet që të ketë një frymarrje të re sa i takon marrëdhënieve mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian. Dhe kjo sa i takon pjesës politike, ndërsa 1 marsi njihet gjithashtu si dita ndërkombëtare kundër diskriminimit. Po, jo. Dhe në fakt kur themi dita ndërkombëtare kundër diskriminimit, të vjen ndërmend shtresa ndryshme ose persona të ndryshëm ose njerëz të ndryshëm që janë të diskriminuar nga shoqëria shqiptare dhe jo vetëm fakt, sepse është një fenomen që ndodh në të gjithë botën. Mm-hmm. Por ne sot kemi marrë një element tjetër. Sot do të kemi në një lidhje me Skype Suela Lalën, mm-hmm. është kryetare e Fondacionit Së Bashku. Suela prej 20 vitesh është në një karrocë me rrota dhe ne do ta pyesim se sa të diskriminuar janë është ajo edhe të ngjashmit e saj. E vërtet. Dhe në fund të dyorshit parë do të jeti ftuar në studio Kleo Lati, i cili është përkthyes sepse publikohet në Shqip Memento Mori. Në dyorshin e radhës do të jem në kuzhinë së bashku me Florenca Reçin, e cila sot do të përgatisë dy receta, ka rizotto alla kantonese me qofte. Apo e thash gabim? E thash gabim? Nëse e thash gabim, më korrigjoni në faqen e abcnews.al, ju lutem. Dhe receta e dytë do të jetë biskota Sofia Pavez. Po mirë, kur është Pavez mund të ta lësh, ta thuaj biskota Sofia. Apo doja rregulloj unë qepin. Këtu po e mbaj ndërmend ndërkohë. Dhe tek këndi i intervistës, në fakt do të kem lidhje me Skype nga Kanadaja, është këngëtarja Tringa Rexhepi dhe gjithashtu nga Italia Mariola Saliu, e cila është poete, janë bashkuar të dyja vajzat së bashku, edhe pse jetojnë larg, nuk e di se si e kanë lidhje dhe se si janë njohur me njëra tjetrën, por kanë bërë një këngë të titulluar Timoj Kosovë. Do thën, kjo këngë bën bashkë një geg dhe një labë, sepse është nga jugu i Shqipërisë Mariola, ndërsa Tringën e kemi nga Kosova. Dhe në fund do të jetë Renato Doku, i cili përveç është personazh i rriteve sociale, këtë herë ka bërë një këngë. Bela Moj, apo Bela Moj, nuk e di pjesën, do të pyes Renaton, por do të sqarojmë dhe më vonë, por sigurisht e nisim me titut kryesor të gazetave.